Qetash se ku e bane intrigën, e dini ju, që vini më akuzoni. Ty të akuzon gjithë si ka mundësi. Mundësi ashtu, pa ma kap, çdo njeri qit kar për qafe, qëtu kush të hyjem qit terren TikTokut, nuk mundet me hec, se është toka jeme, shtu e kam blerë. Anxhu, pa ma kap, nuk ka sukses. Kur të ma shtrëngoje çdo kush, atëherë do vazhdojnë të shohin punë të veta. Kollaj me ble me lek huja. E gjys, ha? Kollaj me ble me lek huja, pse se bleve me lek tuat? Unë. Unë. Ti, ti, ti. Unë, unë e kam ble me lek të mia ose. E ku i harxhove lek të mia? Kur i, kur i kam gjyt unë... Ku i harxhove lek të mia? Kur i kam gjyt, kur i kam, jo, unë s'kam gjyt në në motër, as me lek tua s'kurgja. Kur i kam gjyt, në, mu kam bo ndrrim coins është me lek tua, jo me kariku me lek tua. Qaj sa më ke gjyt sa ka pa populli, s'më ke kariku në herë. Kur i kam gjyt milionat e lekëve në qitë platformë, sa kanë kërkush shtu. Edhe ato shokët e mi, që e kena bo pistën me gjithë aviona mu ullë, nuk janë këtu, janë veçun thuja. Që tashti, kret shqiptar, kanë shku e më kanë bo intriga, kret ma për private, edhe kret më janë këthy shtu prap, se rrena është e amel. Rrena është e amel, din me bo rrena, din me bo sene, bojnë që du, Kështu që, kur më kanë suportu mu shto njerëz, mu nuk i kam marrë në telefon marrë me më thonë me bo be e rrufe me më suportu. Kanë pa lojën, kanë pa adrenalinën, kanë pa kretë si kur gjujnë kretë botë, nuk është veç Aleksi të lipsi. Kanë gjuhë, më kanë suportu vetë, si ju kam shkrujt. Ku ti Bugatti ish aty, ku ti Ferrari të puna i, edhe nuk ju kam ba shokun e herë. Krejt mashtrusa ke i pari ke i funit, por zotën o të shqiptar, jo bre vlla. Kam mashtru. Se, o do isha bo tabel qitje, o kur gjanë. Shpirti ju del me mbo tabel qitje, po s'kan material. E pat me rastin e funit çfarë ndodhi. Në një video që ka ndodhë dja par dja, të prama, ku i maj manu. Kështu që, qështu kisha dale në unë për shembull. Kishin naj fakt. To edhe të tap njerëz rrugës që esin video, jo mo të kenë fakte, të kenë dokumenta dhe ushqim i dhanë popullit. Unë është Alex Visha, kush doje ta vlerësoje mirë, kush nuk doje. Kush bon intriga i pagu një ditë. E fjala jote në vesh zotit ma. Fjala jote në vesh zotit ma. Te i pari e te i fundi. E për trup të vetë, inshallah. Kokën e kam la, mo daj. Ah. Po zoj. Mrapa njep një si don. Për zotën e pa vetë se sa ke audienca, tromben audienca, audienca do fortë, se edhe unë e kam shef audiencë. Hello, Trim, gjë këtu o vlla. Gjore, po për zotën s'kam pikë interes, për zonë vlla. Vllaj, unë i kam thonë, unë rri me, unë rri me kaprollin, e rri me përcin, e rri me Amedinin, ka 4 orë, bë. Të shqip, bë. Se s'rri dot, veç me të hyrë. Me të muhabetin e to, nuk i ranoj. Nuk më ranojnë. Kështu që vlla, për zotin. Po s'ka gjo. Do të shifna dhe do t'i shofim këtë në fund. Po mos i harroni të kalumet se ça më kanë bo e ku janë. Se për zotin. Ai, një du mra më qafë fort. Kështu më internetë se për një jetë kështu, për zotin. Të bëhet llaf. Nësa më keni ra për një jetë reale, në qaq do më binë. Kurse këtu më keni ra shumë qafë. E kur nuk jeni bo pishmon. Në gjuhë vlla. O Alex, po ta bëj pyetje vlla. Ha. Sa sa shqiptar të burgosun kemi nivel botëror? Janë shumë më sen. 20% djem dhe të rinj nëpër burgje në Shqipëri, Shqipëri, nëpër burgje të Europës, besoj, çunave shqiptarë. 15-20%, 1%, 15-20% nëpër burgje, nëpër botë. Ta bëj edhe një pyetje tjetër. O rob ti milion, thuni. Kush kari është Piruni o vlla që na me hup kohë me ta? Mi ra në qafë dikuj, më dhem shpirt, se. Se nuk ka për t'u ra në qafë, se njëri... Po, po kam boj, unë nuk shprehem. Mësa, ku të më kokështin. Jam shaq kopil, si kam prit gjithmonë momentin me fol. Edhe unë pres, në manja me me shta, ju moderatorët e mi, se do va tregoj. Do vjen një ditë, ai, unë e kam marrë për shembull për pak lodhe. Po ai si shkon i lodhe, mi shkon i zhgënjy. Gjani shokun, unë e kam luajt i lojë të bukur, e maj lojën, kam qef, showman, po jo më msha. Do të shofim, unë e maj veç për vetë. Për vetë. Kështu e maj. Kështu, gjithçka i maj vetë. Veç ku mi nxirr një llafet më zor për zotin, se si qes më të vëllaj. Nuk i nxirr. Vëllaj. Audienca trombe në qënë, edhe e du me dhe ne. O, kam përshtican. E du me dhe ne audiencë. Bësa, ta bëj pyetje vlla. A na tregohesh sinqerisht ajo? A ditë e mirë sot, a pak fresk. Jam te puna. A do ma bo lojën me datë 7 prill? Na, na, se do me të pyet diçka. Po, zemra vëlla. Se shoh. Kur ti shkon një lokal, Desha me ta tërguj fotografi, po s'pe qitë, s'pe del. Kur ti shkon një lokal, edhe ke dy pjata, Që ma në WhatsApp, mu, unë të se e shofën këtu, që ma se e kam telefonin tjetër, e shofën. jo, vlla, që, do, do të marrin vesh bota. Ke dy pjata, e ke edhe pirunin, ke edhe thikën, ke edhe krypen, ke edhe vajin, edhe merr me pi shish ujë, një me gaz, një pa gaz, në tavolinë. A është restoran, a është lokal nate, o vlla? Restorant besa. Ku hahet ushqimi me orë tëra. Po këto lokalet e natës, çka kanë o zio? Se si më kona herë në to, u kupton? Rob të sam, nuk i kam mundësit me të drejtën, për zotën, nuk i kam mundësit, të për zotën që i prishi ka një, me të drejtën nga 2-300 mijë në natë, ishte lokalet natën, nga 2-3 orë. Po si ka? Sa mi pas, i di mi. Ata tavolina kanë kanë vetëm pije, thu ti. Ha? Kanë vetëm pije që kushtojnë. I hap kot me bo show. Veç me pa, Ah. pas mundësi më burë si këto futbollista, të aktora që janë këto. Me pas mundësi. Veç ashtu e bëj. Po, çka bën? I di, po i shkoj, po shkoj në herë. Jo të blesh gjithë lokalin, unë zi, ta mushi, këtë vipin mos kam kërkan. Të unë veç me shokët e mi. E kena në qendër vëmendjes këtë lokal, po s'kan mundësi. Zeka mund të na bëjë hall, për që punë Zeka na bë. Na Zek? Që që çuna, E shefu Alex, dy shishe uj, dy pjata, piruna, thika, o Zek, love you bro. A lokal natë ky, a? Ka lidhje më burë edhe me bo si me pas lokal natë, ti e thirr për në pritër prit, pritër se një gabim. Ti të ma ba tjetë, qa, qa, qa më duhet mu. Ti e merë për respekt, i thu vlla, ha, o Alex, po, a do marrë me dalë? Jo. Ti se ke lanë jashtë mu. Rrim shpi më vlla, del ti hecën, pa thu se a je badan ti o ti vlla, a je këshun, me rujt, këtu a, a të pagujnë me rujt, e me pastru shpina, e me të njek mrapa, që, si quhet në Shqipëri, më burë? Badante, që i vinë pleqve mrapa, kështu aty në veç janë ka 90 vjeç, se s'hecin. Do të babysitter. E pata, më patar një musafir, o zio, Wallahi një gabim. Ha. edhe kishar prej rrugët largë. Edhe na ishim një festim, edhe prej aeroportit, ai drejte aty të veni i festimit, ku ishim të festu me të shokë. Pastaj përfundoi edhe ai festim, ikem çdo kush shtëpit vet. Edhe i thom atij shokit, thom, hajde pak, thom, e kisha në konak, o vlla, thash, atë ta tregoj pak shtëpinë. Këtu o dhoma, këtu o një dhomë tjetër, zgjidhe cilën dush. Këtu o kuzhina, këtu o frigo, kjo lavatriçja, thash, atin me përdor. Tha jo, thash, a ki përdor në herë? Tha jo, kur. Thash, hajde vllai, mëson, lavatriçen e parë po ta bëj unë. Po t'i laj teshat keq që e ki me veti, lavatriçen e dytë dhe tretë, hypi vetë lavatriçes. Rëptë edhe atë paren, edhe atë paren, ja pas ke bon shumë. Për zotë. Hypi vetë lavatriçes. Nuk janë që ashtu sa, po, por të ndihmu, me pas mundësi ma ndihmu, sepse deshe s'deshe, se më thoni, klon, deshe s'deshe, e kena njoft, kena kalu kohë me ta, po jo shok, kena kalu me mirë këtu, edhe na dhem shpirti për shembull, ma pa keq. Por jo që të më sulmosh e të boj unë. Kjo është shumë gabim. Kjo është gabim. As nuk quhesh shok. S'ke kalu kohë me mu. Jo, ma bo një Aleksi qështu. S'ma përmen emrin më burë për keq, pse po ma përmen? Unë s'po ta përmen. Pa, Për bes, Alex, Rasim Avdyli, më ka pashajt. Por tana herët e ka përmend që ja kum la teshat. Dëgjosa. Ti edhe kur jena në restoran, për shembull ti je i papritueshëm. Dhe ti bën si flet deshte s'deshe me moshën tonë, për shembull tap ta afron diçka për mua gjest i rëndë, i madh, nuk mundem ma pranu, unë me ta afru ty mbase ta pranoj, me ta afru. Ju, tani nëse do më u ba një mosh më i madh ose ju, se do një minut, si pidha sa më mund ta bëni. Vlla, nëse do një punë ndërtim, sikur dilni e folni, këtu në çdo kush, ta ka do një është të Jam ato llafet. Nuk është mirë, sepse mi të në ramë qafë, na bini në qafë se kemi për të një dy ditë me audiencë, po të zhduk një si para, sikur njani që ka pa thonë, puf! A kuptu të vlla? Leku është i amël ma marrë pa djersë. Më shumë. A di... A foli për vetë, por ju s'po foli hiq. Po e di shki se që ka vujt. Mi ba ato burbuleta, o Tarzan, e din shki. Mi ba ato burbuleta, e din shki garip. Se më gjykoni, hajdët, dhe tët, dhe tët. Njërë, jo, Jor, jo, të kam bo prej zori, sot po rrije. Se në ardita në TikTok, 36, 36 milion kish hyp shifra, në llogari bankare. Faleminderit Tarzan, ke investu 5 milion kokë teme. Zoti ta shtoftë. Mos më ofendo. Kurrë në jetë s'ka me ta harru. Më ofendove. A, rob, se s'ta lejoj, rob. Kam shok du fort. A, po më ofendove, rob. Tash jena pa të gatru. Me më ofendua, s'duhet me ta kthy e kallzom drejt. O natë nanë, që bëst? Bambu, jam i tolerueshëm sepse e kuptoj, por jo, është sikur të TikToku prish njerëzimin Alex, jo, thjesht ka qitë në dritë qatë kara që kena qenë. TikToku ka ndreq njerëzim. Unë për vete ku shkoj, çto janë fëmijë. I takoj burra me mjekër, jo me mjekër fallco. Mjekër. Më paguin dreka, më paguin darka. Ka paguin plani. Ka paguin plani. Jo murracak, TikToku s'ka prisht, ka tregu thjesht kush jena. Unë për vete, pa e provu në TikTok, eksperiencën që kam pas, nuk do e kisha besu se kaq, kaq ignorancë, ekziston kjo lloj ignorance. Po do t'ju lanë pa një qef. Do t'ju lanë pa një qef, për zotë. Jam shumë i zgjuar o burrë, akoma se keni marrë vesh. Nuk flas, se s'të prish interesat e kërkujt. Për zotë, s'ja prish interesat e kërkujt. Flas. Jo se kam interesa. Interesat e mia. E po mirë ka edhe të këqijat e veta TikToku. Jo mo vlla, TikToku ka qitë ka si fshat. Mama famë. E rob të qifsha. Ama në bleme lek, i shi ropin, i qes prej volli. Qa ke jo ca? E të një pirunin, a? Ja, i shkrua çunave që mos të kërkoj njërin e Pirunit se paska ikë. Shyqyr si ma qetën Pirunin, o vlla, unë e pa Pirun. S'bëj hap. A dhe kështu bën ti, a? Mu më kanë shkëput derën, ti thu Piruni. Po fëmijët e mi me rob shpi hynë pallatit, kishin hynë pallatit. I thy betonin, o vlla, i hypa sipër. Isha të herë për dy. Gjuje, gjuje, në të dy, në të namë. E dalë për tresh. Au, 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 au. O sen, po jetu në... Shena t'ja pa për lojnë, o vlla. Së në lojë. Po e si rob ta zet, se di se sa ka ca lojnë a ka. Lojën pe luj me qatë personin që më the. Luje me ta, ma mirë. Pa sa i do ptje me burr, që më bone me nerva. Mos harro që kom pirun dorë o njeri. Pre, thash ma mirë shko koritu ti mos të korite mund. Po çfarë shok je ti atëre? Dëgjo, të na bëjnë dy... Ose do të fitojmë bashkë, ose do të koritemi bashkë. E kena të sigurt që koritjen e kena në xhep vogël. Ashtu të lëpirë se jem, o vlla. Të pijem edhe na i dit. Për bes po, do të pijem edhe na i dit. Një dit, një dit para se me fillu loja, do të him live-un e ti, do të shtim dhe angjiq, do të qi none dhe angjiq krejtve, vu pop, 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 edhe, kush don, mos me koni shajtun, vjen atit, kush don me koni shajtun, jetë me fjalë të ezgiq. Në njerëz, dhe e gish nuk o daja i madh. Daja i madh pren drejt. S'din me shku me rrotull, dhe e gish ta qetë. Jogër. Unë i marr shumë për zemërsisht lojnat e mëdha. Yes, hello. I'm fine, what about you? Tell me. Okay. Jo. What you need? Depend. Po e di ka kam kundërshtar. Yes. No, I'm not selling anyone. A tjetër. No. Okay, thank you. Ku i kam shokët e mi? E, që na bone me Alex në shqipe? Me rob shpije. Po Tarzan, a je këtu? E ju kujtoni. Po Tarzan, kam vlla, a je këtu? Po me hap lojën, nuk është e zorsh. Kanë aty. E kuje, nuk kanë aty. Kanë atë Tarzani tu që mos më lini me rrejnë. Tarzani më tha, unë lojtane, minimumi 15 milion i ke prej meje, minimumi. Tarzani, 15 milion. Minimumi.